muzika është gjuha internacionale e kretë botës. Dore mi fasolla si, 7 mrekulli. Dokumentar. Tash kur e mendoj, cili do ta bënte një punë të tillë sot? Prim të parë, do them në muzikë. Do ta bëjë një fisharmonik. Ti pas burrin me sharki e me raki, pse se mbashoshi? Më thoshin që kam talent për muzikë. Dokumentar. Shkroi e lexoi notat muzikore si ndër më të rrallët e epokës. Ai sa grit kohën. Ai ishte një emër jashtëzakonisht i vlerësuar. Dokumentar. Oh, një lulisht me tra në fila, ashtë para isa e vërtet. Kur dedikimisht e këndoj ty me ndunte, edhe atër e kom shtirë të përmbahën. Kënoj në bili bihlat, flak në u dojgj. Kështu e kujton kohën, kur këndonte si i vogël me babain e ti, këngëtari Besnik Krajku, i cili me zënin e këndshëm, na bëri të dashurohemi me këngën. Ashtë ky vend ku kënoj në bili bihlat. Baba ka pas shumë prirje për të këndu, edhe babgjyshi, baba i babës, kështu që me gjasë këtë prirje e trashigojmë nga ana e babajt. Babën ko marit edhe me ndëgju të këndu, besa dhe kemi këndu bashkë, po kur para asni kolegut nuk jo ndi aq i vogël sa nga të babajt kur këndonte, thjesht me aq lehtësi këndon të kongë, zakonisht këndon të kongë dvjetrat, Jusuf Mizyrit, këndon të kongë të e Shqipërisë të mesme, i ka ditë këto kongë shumë mirë dhe i ka këndu shumë mirë. I parapëlqen ta quaj vetën Dugagjinas, e mos të identifikohet vetëm me qytetin e lindjes, por me rajonin nga ai thot ka preardhje. Nga babai Gjakovar, nga nana Pejan ku edhe ka lindur, por është rritur dhe jeton në Prizren. Andaj, duke mos i ndarë këto qytete nga dashuria dhe lidhja që ka me to, ai thot se është Dugagjinas. Jom Dugagjinas, edhe krenohem me të qenunit edhe Pejan, edhe Gjakovar, edhe Prizrenas. Kështu që këto tri nocione e kom shtirë me i ndo, po funi, pëse me i nda kur mu i me i bashku? Shumë ma mirë me i bashku, si një simbioz. Krejt ky kombinim qytetesh vije pasi babai i ti ishte veterani arsimit në atë periudhë dhe ai dërgohi në vendet të ndryshme për të dhënë mësim. Kështu, vëllau i madh Gazmendi lindi në Prizren. Pastaj motra Besa në Suharek. Besniku, vëllai më i vogël Arsimi dhe motra Shpresa lindën në Pej, ku babai i tyre shërbente në atë periudhë. Më vonë, në vitin 1958, u kthyen të gjithë si familje të jetonin në Prizren, ku ai vazhdon të jetojë edhe sot. Besniku në atë periudhë ishte vetëm 4 vjeçar, i lindur më 18 shkurt të vitit 1954. Besniku edhe pse këndonte si i vogël me babain, nuk e kishte menduar ndonjëherë se do të merri me këngën. E lëre më ta bënte profesion. Mirë po, diku në fillim vitet e 60-ta, kur dëgjoi Çamilin e vogël duke kënduar në valët e Radio Prishtinës, diçka brenda ti ndryshoi. Edhe në mund ndodhi diçka një ndjenjë cilën kur ma herët se kisha ndjenjë, si kur në bark fluturat kur të bëjmë, më pëlqej ajo kongë, sot me pyt cila është ajo kongë, nuk e di, por në atë qast më pëlqej, e ndjeva një ndjenjë për herë të parë një gëzim, një ngazëllim, nga një kongë cilën për herë të parë ndëgjova. Duke që ka qenë Çamili i vogël. Edhe me aq është përmbyllë ky kapitull, do me thonë, unë mo nuk jam cilë farë rrëth muzikës, as ka shkolla muzikës s'kom kalu, kur farë pregaditje muzikore s'kom pasë.
edhe përkundër kësaj ndjenje. Besniku vazhdoi të shkojë në shkollën e mesme teknike, duke mos u marr fare me muzikën. Por siç ishte zakon përpara, në pushimet të shkollës, shokët një nga mënyrat e argëtimit e kishin edhe këndimin. Kështu një ditë me shtysën e shokëve, Besniku fillon të këndojë së bashku me ta, thjesht për argëtimin e tyre privat. Kjo edhe më shumë e shtysën e një shoku i cili këndonte tërë kohën, por që nuk kishte zë për këndim. Dhe siç ndodhin rastet në jetë, në vitin 1972, Radio Beogradi organizon një emision për talentet e rinj. E kjo e ndryshoi komplet jetën e tij. Mua i shok indieri më shtyi mu që të shkoj në audicion. Me që ishin 5-60 vet aty, në i shtëpinë e armatës, unë e thasha ki i pari edhe ta heki gojlin. Dole e këndoha një kongë Kiqo Sabincit atër, tri slatë kërjeci ka qenë. Edhe ai shef i orkestrës të Radio Beogradit, e majnë menë si sot Petar Sam quhej, tha për këta tjerë të shojmë si do t'ja bojmë, po ti tha në fund emisionit mos u largo, tha pritëm këtu. E aty u njoftova edhe me Shefqet Hoxhën, të mirë njohur, Shefqetin gitaristin, i cili ishte atër në shkollën e mesme të muzikës në Prizren, edhe atë e klasifikun si instrumentist, dhe prej asaj dite, bile, daton shoqëria jonë. Spari njohja, pastaj edhe jemi shoqëru. E Shefqet së Hoxha Sheki ndan rrëfime nga shoqërimi i tyre edhe para këtij audicioni. Besnik Krajan e njoft qysh nga adoleshenca, kur ishe 15 vjeç, dhe intenzivisht u shoqënonim me atë drumi tonë të kozëja përba fotojohës në Prizren. Qysh atëherë ne të shkollës muzikë u 2-3 veta e me 2-3 të shkollave të ndryshme të besme, Besnik Krajan ku ishte shkollën teknike. Mersi u shoqënonim kur bënim nejet me kitarat e djecë vetëm me kitarë u bëtë neja. Besniku këndonte ashtu nga pak në ndëgjohë dhe Besniku të shumë bukur po këndonë. Jo, a i disi një marushëm dhe filloj shumë mirë të këndonë. Non stop e mori me Besnimin. Mesoj se unë jam një prej atyne që kemi dhënë në shtytje për këndimin, kanton apo interpretimin. Dhe në atë mënyrë, në një moment u lajmëruar një farë audicioni e që vinin nga Beogradi, orkestri, për të zbuluar talentet në Kosovë. U lajmëruam afro 100 veta. Prej 100 vetëve, vetëm Besniku dhe mua në përzgjellën. Po me që ne ishim edhe bendin tonë rock'n'roll, a i non stop vinte me ne, bënim balo, bënim mbrëmjet maturës së bashku, bënim koncert në Ferizaj, mbrëmjet maturës në Ferizaj, mbrëmjet e maturës në Nashec, në Prizren, dhe në këtë mënyrë fillon rrugtimi i ynë profesional me muzikën. Mas asaj, Prizren bëhej një festival i talentëve të ri, Revija, për 8 mars. Edhe aplikova me këndu aty. Gjithni, pa ndonjë modesti të rrahshme, gjithni shumë mosbesues ndaj kvaliteteve të mia, edhe sa herë që u paraqitesha diku thoshte, jo, pse më në për këtu ka kush kënon levë. Edhe aty kora sukses, duket se vendin e dytë e mora në revi, dhe atë natë nga Radio Prishtina, patar ndërmjet tjerve, edhe Kris Leka ishte në atë kohë drejtori produksionit, kompozitori njohur dhe një bur i shkëlqyer, edhe më tha javën tjetër, tha të vish në Radio Prishtin. E aty fillova me besu, thash më se këta po më thrasin, nështë ta ka dishka. Kështu filloi karriera e Besnik Krajkut si këngëtar. Ai shkoi në Radio Prishtinë ku takua me kompozitorët Krist Lekaj, Severin Kajtazi dhe Gjergj Kaqinari, njëri nga kompozitorët me të cilët bashkunoi më së shumti. Ata filluan të aritestojnë. Edhe me piano disa këngë kështu, Gjergj tha, prit tha,
i kom dy kongë që kanë me të pa incizua dhe jonë aranjbonet e registruara në matrici, thëshin. Pa të provoj me i këndu, unë nga turpit që do të koritëm me memorien e dopte, nuk do të amaj kongën, si e këndë këtë gjezi, unë si shpuze pisha kongën, mas 2 minutave e disha bashkë me tekst. Ty u koncentru në maksimum. Fatë një shkabojmë, ta që jo më shkabojmë, ta zbresim studio e incizojmë, sot është gjirusi në studio, edhe i gjirum dikon. Njo ka qenë, duket se ka qenë tekstit të prita, një kongë kështu, mjaftë e mirë, edhe një kongë Loja Dashuris. Unë e incizoa, aty i ndëgjoa, po kur me i ndëgju në radio, musë mbike rastin me ndëgju të ashtë radio. E mas një kohë e ndëgjoa në mëngjes, kajtë rastisht. Për ndëgjojme dhe më që kjo më duke që jo mune, edhe ishte një ndjenjë shumë e veçantë. Elshova për atë sa mujtë a radio në mas shumëti, edhe më duke si një zëj huj, po më duke shumë ma mirë se që jam friksu që mund t'jetë. Ndoshtë ajo nga një rezervë e një vetë kritike si mund dalë, edhe gjithni unë e nga rendësha në të ndëgjuar një hapë para se këndon të ajqi. Mos jëmë t'y gabu diku, në fund t'ashtë mirë, nuk o keqë. Ky takim e ky incizim këngësh i solli mjaftë ndryshime. Vetëm pa kohë më vonë e thërrasin sërish për t'i dhënë këngë për akordet e Kosovës viti 1973. Ishte kjo kënga e tretë me radhë për Besnikun, por që me këtë këngë e cila quhet Baladë mbi dashurinë, me tekst dhe muzikë nga Musa Ramadani, merrte pjesë në akorde për herë të parë. Kur shkova, Krista tha, është një kongë, tha, provoje që to. E provu me Tomor Berishën, me piano, për aqë sa, une nuk isha dhe situatë, me thone mirja e keqë, se ma të mira s'kisha, që to që jetë dhe që ata shumë e mirë. Ma ne kohë e ka dëshmu se ishte e mirë, i mbjetoj kohë, se ende sot e kësaj ditë e ndëgjohë. Atër ishte festivali akordeve me kvalifikime, gjusën finale dhe finale. Arita të hynë finale, momentin e sinceritetit ndoje njeriu mund tjetë edhe jo modest, në mbramjen e parë, 5 herë më kanë këthynë bis. Ndashtë edhe pse si këngëtari ri, një talent i tek paracitur, i la përshtypje publikut, ndashtë edhe ndjenja ime përgjithsis ndaj kongës, qatë shumë e pa të ushtru, sa që pa të bo kështu si pjesë trupit tim. Edhe t'u dalë nga bisi herën e 4, Indjeri Bari Qela ishte dirigent, edhe Prizrena si një feshin. Edhe po më thot, shka o ka bot, më thash tybe një më t'u marrë vesh, thash di shka po bot. Në atë vit, dhe me thonë si një djalë në atë kohë shumë i ri, 7-18 vjeq, u bona interesant edhe për kompozitor tjerë. Ishte pothuajse një vit prej kur Besniku mori pjesë në festivalin Revija, kur ishte një i panjohur për publikun, dhe tani në akordet e Kosovës, ku fama e ati arriti nivelin e Kosovës. E Besniku thot se përgjegjësia e tij ndaj këngës e publikut rritej në proporcion me famën e tij. E muzicienti Menan Kiseri tregon se pavarësisht famës që Besniku filloi ta ketë, ai gjithnjë ishte në përcjellje të jetës kulturore në Prizren. Besnikun unë e kam njoft para se ai të më njeh mu, ai si një artist këngëtar i njoftun të asaj kohë, me gjithatë përcjellte çka ndodhte në jetën kulturore të Prizrenit. Kështu që unë diku në vitet 74-5 filloj shtu të performoj dhe muzik zbavice. E shpesoj që atër jemi taku për herë të parë dhe kemi kryu aj... Besnikon është i tilë, gjithmon është me artistin, gjithmon ndihmon,
në çdo lloj mënyre, mund të them. Kështu që diku pas vitit 75 veç në fillojmë të bashkëpunojmë. Fillimisht sa më kujtohet kone dhe Sad Bicuri në Metia, kështu që kemi pas disa performanca të saj kohë në shumë vende, shumë lokacione, edhe pastaj bashkëpunimi vazhdon. O ndështë të të ceket vitet të dheta, ku me të vërdet kemi pas shumë shpesh performanca live. Ky bashkëpunim faktikisht vazhdon edhe sot, e kësaj dite. Në atë periudhë në Opatit të Kroacisë zhvilloi festivali nga i cili fituesi përfaqësonte Jugosllavinë atëhershme në këngën e Eurovisionit. Kënga, e cila përfaqësonte Kosovën në festivalin e Opatis, përzgjidhej nga një juri profesioniste e Radio Prishtinës. E në vitin 1975, kompozitori Gjergj Kaqinari komponoi këngën Syri yt ai qjell me shi, të cilën ja besoi besnikut për ta interpretuar. Muat vjet, Gjergji e kishte e bani kong, Syri yt ai qjell me shi, me tekst të Jusuf Gërvallës. Edhe tha, besnik provoje qëtë kong, e provova, tha, pedorzoj, tha, për Opati. Zhiria kishtë vendosë që kjo kong të shkon në festivalin e Opatis në 75. Me përfaqësu Kosovën, po edhe atje ishte mbrëmje me kualifikime. Në atë kohë këndonin indeksat e Sarajevës, Oliver Dragojevici. Në mbrëmjen e parë ishte prezentimi shumë i suksesshëm dhe diku në vendin e 4-5 me poena të xhiris, ndodhi që të kualifikohemi për në finale. Edhe kjo ishte konga e parë shqipe e cila u kualifikua në finale. Dhe me aq mbaroi, sepse ishte paparamendueshme që pashë edhe të kishte qenë konga më e mirë, konga shqipe në atë kohë me shku me përfaqësu Jugosllavinë. Kjo këngë u shkatërrua në arkivën e Radio Prishtinës gjatë masave të dhunshme në vitet e 90-ta. Mirë po, fatmirësisht, është gjetur në një nga arkivat e televizionit dhe është pikërisht kjo që po e dëgjoni në sfond. Kompozitori Gjergj Kaqinari në radiodokumentarin e vetëm për të, të punuar nga unë vetëm disa muaj para se të vdes, për këtë këngë ishte shprehur. Viti 75 mora pjesë në festivalin Opatis me këngën Syri yt ai qjell me shi, tekstin e shkroi Jusuf Gërvalla, kurse e këndoi Besnik Krajku. Për të parën herë në gjuhë shqipe është ekzekutuar një këngë në festival të Opatis. Ajo ka qenë për mua përndinder i madh. Do ti tre Ardhja në Radio Prishtini krijoi miqësi të reja, disa prej të cilave i ruan edhe sot. Njëri nga ta është edhe gazetari Fejm Kurhasani, i cili edhe ishte dërguar nga Radio Prishtina për të përcjell këtë festival. Vitin 74 startoi punën programi i dytë, ne ishim një grup djemsh nga Peja. E filloj produksioni i radio televizionit, Radio Prishtinës, Radio Televizionit, Besniku ishtë aty dhe normalisht njerin nga neve e njefke nga lagje ku ka linda in pej. Dhe kështu afrum spaku kje lidhje në boni të afert. Dhe nga e ko, dhe më nga viti 75 dhe në këtë dit ku sot flasim në emi miq. Intensiteti i shoqërisë ka nisë në vitin 1975 kur Besniku prezenton të Radio Televizionin e Prishtinës në festivalin atëherë Opatia 75. Unë isha si gazetar i Radio Prishtinës me përcjell festivalin si tillë, si ishte në nivelit federativ. Dhe ajo që më kalon për shtypje, interpretimin edhe vetë kongën aq mirë pat e shpërbly publiku prezent, sa kishe bindin që kjo do të fiton aty. Ishte pa mundur me fitoni Prishtina, aktiv në produksion të inqizu kongë,
të cilat në atërën program në dytë, i plasëshim se hite, i veshim në top lista, kështu. Kjo ka vazhdu, pra nga 75 dhe ditë në sotmi, shëshëria ime me Besnikun, me mikun tim Besnikun. Pas kësaj, Besnik Rajku mori pjesë në festivalin e Opatisë dhe dy herë tjera, në vitin 79 me këngën Një Zogu të kompozitorit Bashkim Shehu, si dhe në vitin 80 me këngën Këngë Moj. Në vitin 80 me Musa Piperkun e ndjerë edhe me Nehat Së Hoxhën ishim në bifen e radios. Edhe Nehati ma tregoj një tekst, bëhet fjallë për këngën Këngë Moj. Edhe unë nuk është se aqë shumë jam i dhanën pas tekste, po më pëlqej me njëherë teksti. Edhe thash, Nehat, ama që tekst unë kebë dikuj me ma bo një këngë. Tha unë veç ja kom dhonë, tha Musajt, Musajt ishte aty. Po tha Besnik, tha e kom bo një kong, ma në izbresim e provon. Edhe këtë kong, produksioni ja dërgoj në orkestrim Bojan Adamiqit, një kompozitori dhe muzicienti legendar. Edhe inqizum, kjo kong i kam bjetu kohës edhe sot e kësaj dite ndëgjohet ndoshta ma shumë tash se dikur, në shumë e shumë verzione. Edhe pse drejtën me e thonë une, për nga vokacioni ma shumë kom pas dëshirë të këndoj balada, shansona, shtu që në fillim mund nuk më boni shumë për shtypje kjo ka. Ajo nuk u kualifiku për nëpati, mirë po i mbjetoj kohës, shtu që ajo ndoshtë a vlerë edhe ma e madhe. Kënga e mirë njohur Këngë Moj, që këndohet në disa verzione, apo si shtuot sot cover. Version, Besnikut ja përkushtuan këngën Këngë Moj, kompozitori Musa Piperku, Enka se kompozoi për te, kurse vargjet i shkrou vllauin i ndjerë Nehat Së Hoxha. Pastaj Besniku mori hovin, filloi të këndonte edhe në festivalin të vetin të madh Akordet e Kosovës, ajo kohë ishte një këngë e mrekullueshme e Musa Ramadanit, një balada mbi dashurinë përpos Këngë Moj. Besnik Krajku nga kjo periudhë në Akordet e Kosovës, të cilat filluan në vitin 1963 dhe u zhvilluan brenda institucioneve deri në vitin 1990 dhe pas këtij viti disa herë jashtë institucioneve, mori pjesë pothuajse çdo vit. Dërmjet tyme të regjimeve që i tregova, bëhet fjallë edhe për ja 10-12 apo ma tepër prezentime në Akordet e Kosovës. Ndoshta me aktivitetet tona u bëm një ekipe pashmangshme e pjesëmarjes në Akordet. Dhe më thonë nëse ishin 7-18 këngëtarë në çdo festival, ja 10-12 ishim që pashmangshme ishim aty prezent. Pezom Sabriu, Nezmija, Liliana, Gazmen Palaska, Hysein Kazazi, Hakimi Sini me orkestrën me Gjevdetin e me ta. Ma vonë u paracit, pak ma vonë Bedri Islami. U bo një bërthame akordeve dhe gati gjdo vit mërnim pjesë në akorde deri sa nuk u shkatru jeta kulturore, politike, ekonomike në Kosovë. Kësaj nuk mujti me ju shmangë as Radio Prishtina me televizionin. Në Akordet e Kosovës, vetëm një herë u shpërblye me vendin e parë nga juria dhe ky ishte viti 1978, kur Akordet u mbajtën në Gjakov e Besniku mori pjesë me këngën Në Vluk të Këngës, me kompozitor Gazmend Zajmi. Por edhe pse nuk mori shumë çmime, këngët e kënduar nga ai këndohen e rikëndohen edhe sot. Balad mi dashurin është e jashtëzakonshme. Mu më pëlqen jashtëzakonisht shumë kjo syri jeta e qjellë me shi,
Pasaj ka pasë shpresa Roberto paradarari. Ka qenë vardimësia, ka marrë pjesë në korda, pëse përbimi ma e me profesnikën ishte se publiku e shpërbente me dur truketje. Kanga kishë jetë gjatësi. Krejt kjo karjerë, por Besniku thot që nuk dinte as një notë muzikore për të shkruar, pasi ai nuk ishte shkolluar për një gjatë të tilë. Ai ndërkohë jetonte në Prizren dhe kishte përfunduar fakultetin ekonomik ku edhe ishte punësuar me atë profesion. Kjo sepse të jetosh nga muzika është shumë e vështirë, nëse jo dhe e pamundur. Vetëm një segment i caktuar i muzikantëve, thot Krajku, mund të bjetonin nga muzika në atë periudhë. Por në vitin 1984, Besniku lëshon Prizrenin për të jetuar në Prishtinë. U punsova krahas asaj natyrisht edhe merresha me muzikë. Në vitin 84, me ftesën e mikut tim dhe atër drejtori general të Qendrës Kulturore Sportive tani Trinis, atër Boro Ramizi, Fatos Hamzës, ndjes pas një njeri i shkëlqyshëm, shkova në Prishtinë për dy arsye. Një, sepse ishte sfidë të punosh në atë qendër të madhe, e dyta, të jem më afër rrjedhave. Mirë po, sado që unë ju afrova rrjedhave edhe Radio Prishtinës, ngjarjet eskaluan, kështu që më gati se u bë e pamundur që jeta kulturore në Suazat dhe në ato kanalet legale, shqyrtare të punoj, sepse atër fillon këto problemet 86, 87, 89, suprimimi autonomisë, tankset në rrugë, vrasjet. Ja, kjo është pak a shumë, kjo është rrugëtimi im deri në atë kohë. Kështu rikthyesërisht për të jetuar në Prizren në vitin 1988 dhe filloi të merrej me biznes privat tregti, pasi që nga të 90-tat e tutje, të gjithë shqiptarët u larguan nga puna. Përderisa në këtë periudhë nuk u morë me muzikë, e deri në penzionim është marë me biznes privat. Muzika dhe ekonomia vazhdojnë të jenë dy profesione të cilat ai i donë shumë. Oh, yeah, valjo, valjo, o vehli bar. A i shprehet se ishin të rënda vitet e 90-ta të mireshe me muzikë. Andaj vendosi të mirej me ekonomin pasi siguronte një komoditet ekzistencial më të mirë. Çdo njëna e ka të peshën e vetë, por muzika unë bitë gjitha. Për mu është një dashuri shumë e madhe, po jo derin fund e përmbushur. Edhe gjithni, se thash edhe njerë që duhet t'jem i sinqer derin fund, nesër kam drojen se duhet t'i jap përgjegjësi krijuesit, nëse thot t'i dhash gjitha ato nuk i shfrytëzove sa kom prit t'i shfrytëzosh. Po, edhe unë e kom përgjigjen tim edhe mos t'i jep që këto telashe tjera unë i kësha shfrytëzu. Më konë me pyt zemrën, kisha me këndu. Mirë po, shumë pak hapsir lejonte muzika në atë kohë për me ekzistu. Besnik Krajku gjatë kësaj karriere jo fort të gjatë muzikore, bashkëpunoi me shumë emra të njohur të muzikës, si Gjergj Kaçinari, Musa Piperku, Musa Ramadani, Sinan Alimanović, Reshat Randobrava e të tjerë. Karrierë e filluar në vitin 1972 dhe e përfunduar në 1988. Janë diku rreth 40 deri në 45 këngë, por që shumë prej tyre i mbijetuan kohës. Sot Besniku vazhdon të jetojë në Prizren me bashkëshorten Sevimin, me të cilën kanë dy fëmijë, vajzën Mimozën dhe djalin Krenarin. Por edhe pse ai është pensioner, nuk rrin dot pa punuar. Madje ka plane që me Menan Kiserin të bëjë incizime të disa këngëve, aranzhmane të cilave i ka punuar kompozitori i ndjer Riza Dolaku. Me Menanin
duhet të ulem të incizojmë që ato aranjmanet cilat kanë metë prej rizës, sepse menoni është shumë i për ofert, është i papritushëm. Për ndryshe, unë jëmë pensionuar, po ende mirëm me aktivitetet ndryshme qoftë her biznes, her pa biznes, po nuk jëm pasiv. Mirëm me shumë aktivitete, deri sa të me lejon shëndet. Dhe sot e kësaj ditës, kur do që unë jam prizen, a gjithë më në takomi, flasim, kështu që e kemi lanë në përfundim ashtë faktikisht albumi i ti, i fundit, unë e mendoj që aj se ka përfundohen ende karierën. Besniku është një vokal i jashtëzakonshëm, mund të thëmë briljant, me një timbër bukur, që është shumë më rëndësi, intonativisht shumë i këthjelt, shumë i sigurt, pastaj plen të cekën, ndoshta edhe diksioni i ti, është një entuziast i radhë, një njeri që një qitë shka jep për artin, për muzikën, edhe pse është i njoftën si një biznesmen, ndoshta në mjafti sukses shumë në Prizren, edhe pse modestia i ti kur nuk jep, adin me dije që aj edhe ashtë i tila, adin se ashtë gjithmon i ofert me njerës të i shoshrushëm, me plot humor, një njeri inteligenci është zakonshëm. Thuhet se sa herë që mjeshtria e penës kombinohet me zërin e magjishëm, del një vepër e shkëlqyeshme arti. E kështu siç duket, ndodhi edhe me këngët që i këndoi Besniku, e që i mbjetuan kohës. Ishin këto këngët, Syri yta i qjell me shi, Këngë moj, Largohu sa nuk është vonë, Ti je gabim i rinis time, Paladë mbi dashurinë, Kështjela, e shumë të tjera, që e bën Besnikun të mos harrohet nga publiku i gjerë. Nëse kozgjatja në vepre, mirët si element matës i vlerës, këngët e Besnikut kanë shumë vlerë. Kush nuk e ka përjetu daljen në skenë? E fatmirësisht, daljen në skenë mu ka dhuru sukses. Nuk mund të përshkruj atë knatësi. Nuk mund, sepse kjo është gjaja ma mirë që më ka ndodhë në erë një, të dalish në skenë, të pëlqehesh, të kërkojnë prapë, e ajo është një ndjenjë e papërshkruar. Edhe nëse dikush më dhimset për ndoj gja, më dhimset që se kanë përjetuat. Edhe i falemderojmë Zotit madhë që ma ka dhonë këtë mundësi, sa do që edhe njerë po thëmë, ndoshta nuk ja kom përmbush pritjet para që sa duhet, po ajo është i madhë, do të na kuptojë. Dëgjuat radiodokumentarin kushtuar këngëtarit Besnik Krajku. Autore Afërdita Rushiti. Realizimi teknik Shpejtim Salihu. Mos më rikështu e ngujuar, shërë shpita të henuar, hej, hej, hej.